Drejtësi për Erionin! Sot u mblodhëm për Erionin, por na kujton edhe Martin Canin. Dy të rinj që humbën jetën nga dhuna. Dy të cilët ishin si prej një, si njëri prej nesh. Me ëndrra, me plane, me një jetë që duhet t'i takonte së ardhmes. Ikja e tyre na ka tronditur dhe na ka treguar se sa shumë rrezikohet rinia nga konflikte, konfliktet e kota dhe zgjedhjet e gabuara. Ne nuk jemi këtu vetëm për të vajtuar, por për të kërkuar drejtësi dhe ndryshim. Dhuna nuk lind vetë. Ajo vjen nga mungesa e komunikimit, nga presioni, nga ndikimet e gabuara dhe nga rritja pa orientim të duhur. Prindërit duhet të flasin me fëmijët, t'u qëndrojnë afër dhe të mësojnë si të përballen me jetën, pa përdorur dhunë, bullizim. Ne si të rinj duam siguri, duam jetë normale, duam të mos humbasim më shokë për arsye që nuk ia vlejnë të diskutohen asnjë sekond. Jemi këtu për Erionin, jemi këtu për Martinin, por jemi këtu edhe për veten tonë, që një tragjedi e tillë të mos përsëritet më. Drejtësi për Erionin, drejtësi për Martinin, dhe kujtimi i tyre të na bëjë më të vetëdijshëm dhe më të bashkuar.